Kryetari i Kuvendit të Republikës së Maqedonisë Alal Xhaferi ka qenë sot në Bashkinë e Pushtetit për të konfirmuar edhe një herë bashkëpunimin e mirë mes dy vendeve, si dhe interesat e përbashkëta për integrimin në Bashkimin Evropian, ku një nga kushtet është respektimi të drejtave të minoriteteve. Të gjitha ato marrëveshje mes dy qeverive që u arritën në datën 15 dhjetor në Pogradec, do të duhet të materializohen në parlament, tha Xhaferi. Të dy vendet jemi në fazën e njëjtë dhe në pritshmëritë e njëjta. Gjatë vitit 2018, në veçanti në gjysmën gjetorin e parë, Bashkimi Evropian parapëlqen që vendet pretendente për të qenë anëtare të saj duhet në mikroregion dhe në bashkëpunimin bilateral të tyre të zgjedhin çështjet që kanë të bëjnë me lirinë dhe drejtat e njeriut, me lirinë e qarkullimit të mallrave dhe bashkëpunimit esencial të mes vendeve, jo në aspekt vetëm deklarativ. Gjitha ato obligime që morën dy qeveritë, buron edhe shtytja parlamentare për faktin që gjitha ata projekte të bashkëpunimit që do të marrin formën juridike, formale, dhe me thotë si propozim ligj për ratifikim të marrëveshjeve të mundshme, në parlament dhe në procedurë parlamentare do të duhet të ratifikohen dhe të materializohen. Lidhur me përfshirjen e kryetarit të Bashkisë së Pushtetit Edmond Themelko në paregullësitë e zgjedhjeve në Republikën Maqedonase, Xhaferi tha se Pushteti është një pikë në detin e paregullësive që shoqëruan procesin dhe se duhet t'ia lëmë drejtësisë të flasë. Pushteti është një pikë në detin të gjitha atyre veprimeve jashtëligjore në procesin zgjedhore paraprak në Republikën Maqedonisë dhe në asnjë mënyrë nuk duhet të dhënë pretekstin edhe pretekstin kryesor në Pushtet, por mbi gjitha është çështje për cilën organet përkatëse kanë bë vlerësimet e veta, kanë procedurë të caktuar dhe duhet me lënë drejtësisë që drejtësia të fletë për çështjet juridike. Në takim morën pjesë drejtues të Bashkisë së Pushtetit, kryetarja e Këshillit të Qarkut të Korçës Ana Verushi dhe përfaqësues të minoriteteve. Kryetarja e Këshillit të Qarkut nënvizoi faktin se të gjitha vendet e rajonit duhet të bashkëpunojnë për përfitimin e fondeve ndërkufitare.